Nga nana, nga baba. Edhe nga ajo që kam zbulu, domethonë, deri me këtë moshë që jam unë, nuk ka gja ma të keqe se t'i shash prindit e asaj. Njof shumë burra që nënën e grus, babën e grus, fisën e grus, racën e saj, e ka si bukë e djathit, themi ne, tu sha çdo ditë. O, vllezër, osht shumë e rëndë. Osht shumë e rëndë. Aq sa që është e rëndë që bashkëshortja me sha fisin tat. Edhe kjo është e rëndë. Racën tate, prejardhjen tate, edhe kjo është e rëndë. Ama ti si burrë, kurrë nuk duhet ta hapësh gojën rreth kësaj çështje. Pse? Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem tha, Mos i shani nënat e juaja tha dhe babat e juaja. Si i shajmë ja Rasulullah tha? Ne prindit tonë? Po tha. Nëse ju shani prindit e dikujt tjetër, s'keni ba gja tjetër, vetëm se keni sha tujt.